Për dy ditë me radhë, me ftesë të kryebashkiakut Pirindreu, bëri një vizitë në bashkinë e Lezhës, kryetari i komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj dhe një pjesë e stafit të tij. Vëllezërit komunar nga Deçani, shoqëruar nga kryebashkiaku Ndreu, vizituan asetet historike të Lezhës, potencialet natyrore e turistike të Bregdetit, zonat e mbrojtura me lagunat e Kunës dhe Vajinit, si dhe disa lokale e bujtina ku spikat artit gatuarit bio, nga ku po merr fillim agroturizmi. Laguna Vajinit, me bukuritë saj mbreslënë, se tërhoqi vëmendjen e komunarëve të Deçanit. Drejtori i zonave të mbrojtura, Pjetër Toni, i njohu ata me këtë lagunë që është zona e parë mbrojtur në vend. Këtu fillon dhe historia zonave të mbrojtura të Shqipërisë. Kjo zonë e mbrojtur është shkruar në 1940 për herë të parë. Kjo zonë ku jemi këtu, ku në Vajin, është rreth 4300 hektarë, ku kemi në gjitha llojet e drurës, gjitha llojet e faunës sege, do thënë dhe kote funit me moratoriumin që ka bërë qeveria shqiptare, por i kthehen edhe shpend specie të rradha, siç janë pelikani, edhe flamingo dhe kyrkuqja, që është një lloj shpendi të familjen e kyrkuqe pa shumë i rradh. Ekspertë huaj dhe vendet e kanë cituar Vajinin që një nga maternitetet e faunës sege, pasi në përmjet të Ulqinit, Kroacis dhe Bosnjës e Serbis, furnizohet me gjitha llojet e shpenve. Dhe kanë qujtë, si thujmë, ura lidhse mes rajonit dhe Shqipërisë. Vëllezërit komunar nga Deçani vizituan dhe disa lokale e restorante që kanë bërë shumë emër për gatimit e tyre me produktet e detit, si që është lokali Trëndafili Mistik tek Djela e Vajinit. Nga këtu, ndalesa tjetër bëhet tek hoteli i Gjuhëtisë, një kompleks turistik, aq i lakmuar nga turistët vendas dhe të huaj, projektuar nga italianët në vitet 38-39 të shekullit të kaluar dhe ndërtuar nën kujdesin e veçantë të Konticianos. Komunarët e Deçanit, shoqëruar nga kryebashkiaku Ndreu, vizituan dhe kalan e Lezhës, e cila ngrihet në majet kësaj kodre me larësi 186 metra në lindje të qytetit. Kalaja ka origjinë ilire. Këtu mund të shikohen gjurmë të arkitekturave ilire, romake, bizantine dhe osmane. Objektet më interesante për të vizituar janë rënojat e ndërtesave osmane brenda kalas, xhamia, kulla në murin juglindor me një hark romak dhe kulla ilire në murin jugor. Kalaja e Lezhës është monument kulture, prej saj shihet një pamje mjaft e bukur e fushës së Lezhës dhe detit Adriatik. Nga këtu, komunarët e Deçanit nga Kosova zbriten e vizituar memorialin e Gjergj Kasriotit Skënderbeu. Ata vendosën kurora tufa me lule pranë vendvarrimit të heroit ton kombëtar, i cili, si simboli bashkimit kombit, arriti të bashkoj gjithë princat shqiptar dhe me 2 mars 1444 shpalli beslidhjen e Lezhës. Kryetari i komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj dhe një pjesë e stafit që e shoqëron, pan nga afër edhe shumë investime transformuese për Lezhën. Ndërtimi i dy urave kemësore turistike mbi lumin Drin, përfunduar ditë më parë, tërhoqën vëmendjen e tyre si një mundësi lëvizje e lidhje më afërt me qytetarët, qytetin dhe vlerat e tij historike. Bashkëpunimi me këtë komunë është jo vetëm institucional, por dhe shumë miqësor dhe vëllazëror. Si që prejët në reu, kjo shkallë në gjithje e mardhenjeve mes shqiptarve duhet jetë një rajon e veçantë të shkëmbimit të eksperiencave, ideve, mirëkuptimit dhe dashamirësis mes nesh dhe gjithë komunave të Kosovës.